Një debat i ashpër ka shpërthyer mes Gjestit dhe Eglit pas ditën e djeshme. Gjatë përplasjes, Gjesti ka bërë të qartë Eglit se mes tyre gjithçka ka përfunduar dhe i ka kërkuar të mos mbajë më shpresa për njëri bashkim mes tyre. Është kryer çdo sen mes neve, ka herë kam kryer unë me ty, hala ke shpresa me mua? Jo, zemra jeme, këto janë X në jetën time, fute në kokë një herë mirë, ftohu sa është herët, i tha ai Eglit duke i dhënë një mesazh të prerë. Kjo përballje ndezi diskutime të shumta, duke qenë se dysha ka pasur një histori të ndërlikuar brenda shtëpisë. Pas rikthimit të Eglit në garë, tensionet mes tyre janë rritur dhe ky debat duket se ka volosur përfundimisht marrëdhënien e tyre. Të shumtë janë fancat që nuk e besojnë të deklaratë të Gjestit, ku para disa ditësh ai kërkoi rikthimin e Eglit, dhe me sa duket fancat e kanë kuptuar Gjestin, duke deklaruar se kjo është një lojë e tij, që të gjithë ta kenë vëmendjen te Egli dhe Gjesti për ta dërguar njëri tjetrin në finale. Lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga Showbizi shqiptar.